Përshëndetje, unë jam editori kryesor këtu në Euronews Albania. Qeveria rrit pagat për policinë, gardën, zjarfiksi dhe administratën, rritet edhe ndihma ekonomike për paketën e rezistencës. Rritja e çmimeve kërcënon ekonominë shqiptare me rënje konsumi, rënje investimesh dhe biznesesh nga ndalësimi i rritjes ekonomike, parashikimi nga Banka Europiane për rindërtim dhe zhvillim. Çështja e Kosovës përplas ambasadorin e Shqipërisë me atë të Rusisë në Organizatën e Kombeve të Bashkuara, shkak deklarata e diplomatit rus që hoqi paralele mes luftës në Ukrainë dhe asaj që ka ndodhur në Kosovë. Goli i psuar në minutat e fundit shkakton pakënaqësi tek tifozët e kombëtarës, kërkojnë ndërheqjen e trajnerit Eduardo Rea. Tekniku thotë se është i gatshëm të ikë nëse merret ky vendim. Ne vim të dënjohemi informacionet më të fundit. Qeveria rrit pagat për disa kategori. Përfituesi do t'jenë punonjësit e policisë së shtetit, burgjeve, garda, zjarfiksit dhe administrata publike. Ndërkaj, qeveria nuk të rriqet nga amnistia fiskale dhe nesër, Kryeministri Rama pritet të zhvilloj edhe një takim me ambasadorët akredituar në vendin tonë. Qeveria ka vendosur të rris pagat për administratën dhe disa kategori të tjera. Pas mbledhjes së qeverisë, Kryeministri Rama deklaroi se ky vendim hyn në fuqi më njëherë. Policia e shtetit, nivelet bazë, pra gjithë punojës dhe policisë në nivel inspektorësh, si dhe niveli i mesëm, të kenë një shtesë pagë. Shtesa më e lartë është për nivelin bazë, shtesa në vijim është për nivelin e mesëm, respektivisht 15% dhe 7%. Po ashtu e njëjta gjë vlen për Gardën Republikës, kemi një shtesë pagë, e njëjta gjë vlen për policinë e burgjeve, kemi një shtesë pagë. E njëjta gjë vlen për zjarfiksat, kemi një shtesë pagë. E njëjta gjë vlen për administratën publike. Edi Rama deklaroi se qeveria që ai drejton nuk do të tërhiqet nga nisma e amnistisë fiskale, pavarësisht kritikave nga Bashkimi Evropian. Amnistia fiskale do të bëhet. Ne nuk jemi askushi që t'i privojmë shqiptarët nga e drejta për të formalizuar të ardhurat e tyre. Ne nuk jemi askushi që t'ja bëjmë ferë jetën emigrantëve që nuk sjellin dot kursimet e tyre këtu se do të kalojnë në 1001 filtra. Dhe kush janë ata që na thonë ne që Shqipëria s'mund ta bëj këtë sepse shqiptarët janë kriminalë. Kreu i qeverisë u ndal edhe tek aksioni për katet pa leje. Asnjë nga ata të cilët ndërtojnë metra katror për qëllim fitimi nuk na mban dot lidhur me asgjë. Shtegun e hapur të drejtësisë, ne nuk e mbyllim dot. Do ta mbylli reforma, do ta mbylli proces që kërkon kohën e vet. Por ama ne mund ta bëjmë krejtësisht absurde shpenzimin për të ndërtuar metra katror që pastaj o do të t'i marrin, o do të detyrohesh t'i dhurosh, ose do të detyrohesh t'i parablesh me një çmim më të lartë se sa çmimi që do t'i shesësh. Do të vijë më tej, pavarësisht se kërkoi nga policia që të jepte një përgjigje për zhdukjen Ervis Martinaj, kryeministri Edi Rama tha se nuk e ka ende një përgjigje për këtë. Ndërsa sqaroi se nuk e ka takuar ish deputetin Tom Doshi, i cili u pa këtë të mërkur në ambientet e kryeministrisë. Momentin e parë që policia do të ketë provat e nevojshme, do të ketë dhe komunikimin. Për sa kohë nuk e ka komunikimin, do të thonë që nuk i ka akoma provat e nevojshme. Nuk kam asnjë dieni për këtë dhe se kush hyn dhe kush del. Në gjithë të godinë nuk është fare detyra ime, unë hy nga diku edhe kam pjesën time të punës, kështu që se kush vjen kush del, është mbas detyra juaj të përgjoni, nuk është detyra ime të kontrolloj. Arben Ahmetaj nuk do të mbajë më postin e drejtuesit politik të Partisë Socialiste në qarkun e Vlorës. Po, cili ka qenë rrugtimi politik i Ahmetaj në qeverinë Rama dhe çfarë tha sot kryeministri për të? Ndjekim materialin. Pas 9 vitesh, Arben Ahmetaj nuk do të ketë asnjë post të rëndësishëm në Partinë Socialiste. Një ditë më parë, kryeministri Rama vendosi ta largonte edhe nga drejtimi i qarkut të Vlorës. Tani më, ai do të ushtrojë vetëm detyrën e deputetit. Ne jemi në drejtën tonë të bëjmë ndryshime organizative, i kemi bërë gjithmonë
dhe njerëzit janë aty, kanë lëvizur, lëvizin. Erben Ametaj e ka nisur angazhimin në Partinë Socialiste që në kohën kur në pushtet ishte Fatos Nano, në atë periudhë ishte përfaqësues i Shqipërisë në procesin e negociatave me Bashkimin Evropian lidhur me marrëveshjen e stabilizim asocimit. Në vitin 2009, Ametaj u zgjodh për herë të parë deputet në qarkun e Korçës. Ngjitja në karrierë fillon kur socialistët vinë në pushtet në 2013-ën. Aso kohe, Ametajt ju besua posti ministrit të sipërmarrjes. Pas tre vitesh në këtë institucion, ai largohet dhe merr në dorë financat e shqiptarve. Ministrit financave, ekonomisë dhe punës, nga ku Erben Ametaj, i cili natyrisht do duhet të aprovoj sa më shpejt mundësisht, me rezultate shumë konkrete, se është në lartësinë e kësaj sfide të re. Në 2018-ën, vendin e Ametaj tek financat e Zani Ladenaj, nuk kalon as një vit jashtë qeverisë dhe Rama vendos ta rikthejë në kabinet. Tërmeti i 2019-ës bëri që Ametaj në dhjetor të po këtij viti të merrte drejtimin e Ministrisë së Shtetit për Ndërtimin. Bashkpunimi Ametaj-Rama u bë edhe më i ngushtë në shtator të 2021-shit, kur kreu i qeverisë vendosi ta ketë në kraun e tij të djath në kabinet në detyrën e zëvendës kryeministrit. Zëvendës kryeministri do të mbikëqyrë deri në fund ndërtimin se kalendarin e zbatimit të programit të qeverisë do të jetë Erben Ametaj. Me dy poste të rëndësishme në qeveri, Ametaj ishte kthyer në një ndër personat më të besuar të Edi Ramës. Për të nuk kanë munguar akuza nga opozita për çështjen e inceneratorëve. Spaku në fakt duhet kishte çuar përpara drejtësisë, duke filluar nga Edi Rama, duke vazhduar me zëvendës kryeministin Erben Ametaj. Në korrik të këtij viti, kryeministri Rama, që e promovoi në disa detyra, vendosi ta shkarkojë nga posti i zëvendës kryeministrit me argumentin se në këto momente prioritet për Shqipërinë ka procesi antarësimit në Bashkimin Evropian. Ndërsa Ilir Meta paralajmëroi se Partia e Lirisë do të depozitojë në kuvent një projekt ligj për legalizimet e pronave. Sipas tij, aksioni i qeverisë për konfiskimet e pronave nuk është gjë tjetër veç shantazh elektoral që u bëhet qytetarëve, të cilët sipas Metës nuk mund të gjejnë asë mbështetje të drejtësia që është e kapur nga kryeministri Rama. Partia e Lirisë është e vendosur që të japi fund kësaj loje që bëhet me gjithë qytetarët shqiptarë në këtë vend, përsa i takon marrjes peng të tyre përmes lejimit të ndërtimeve pa leje dhe pasaj pengmarrjes për arsye elektorale, për arsye korruptive që u bëhet qytetarëve në radhë parë, por që u bëhet edhe sipërmarrësve të ndryshëm. Tani është e qartë që mas 10 vitesh nuk mund t'i ankohet askujt për gjithçka ka ndodhur pa leje gjatë kësaj periudhe, se janë 10 vite nuk janë. Ndaj për t'i dhënë fund kësaj pengmarrje, ne jemi vendosur të depozitojmë së shpejti një ligj për legalizimet në kuvendin e Shqipërisë, në mënyrë që gjitha ndërtimet e kryera pa leje deri më sot, përsa i takon qytetarëve të legalizohen dhe të bëhen pa pagesë, përveç atyre ndërtimeve të cilat janë realizuar mbi veprat të infrastrukturës publike, pra ujësjellësa apo kanalizime apo veprat të tjera infrastrukturore, në mënyrë që qytetarët të shpëtojnë njëherë e mirë nga makti presionit edhe i shantazhit nga shteti tyre, nga qeveria tyre dhe nga patronazhistët e. Gjykata e Tiranës ka pranuar zyrtarisht ndryshimin e emrit nga Lëvizja Socialiste për Integrim në Partia e Lirisë. Me këtë vendim tani më janë regjistruar edhe strukturat e reja të partisë, kryetari i së cilës është Ilir Meta dhe zëvendës kryetar Agim Nezho. Pas vendimit të gjykatës, pritet që këto ndryshime t'i përcillen edhe Komisioni Qendror të Zgjedhjeve si subjekt i interesuar. Komiteti Organizativ i partisë pritet të ketë së shpejti një mbledhje për të përcaktuar datën e punimeve për konventën kombëtare dhe zgjedhjen zyrtarisht të kryetarit të ri. Të gjithë të kenë mundësi të hapin dosjet e tyre dhe të largohen nga jeta politike. Të gjithë ata që kanë pasur funksione drejtuese gjatë regjimit komunist. Kjo është ajo që kërkon projekt ligji për lustracionin që dorëzoi sot në kuvent Partia Demokratike e drejtuar nga Sali Berisha.
Partia Demokratike depozitoi sot në kuvend projekt ligjin që parashikon lustracionin e politikës shqiptare. Dorëzimin në kuvend e bëri nën kryetari i partisë Oert Bylykbashi, i cili theksoi se objektivi final i këtij projekt ligji është përjashtimi nga jeta politike e të gjitha tyre që kanë pasur funksione drejtuese në Partinë e Punës gjatë regjimit komunist, por dhe se gjithsecili të ketë mundësi për të hapur dosjen e tij. Ne e depozitojmë me qëllim që në funksionet drejtuese të shtetit shqiptar dhe një seri funksionesh tjera publike të rëndësishme, funksionarët e lartë politik partisë së punës, drejtuesit e aparatit të dhunës, pra ministrisë brëndshme, hetusisë, prokurisë, gjykatës, sigurimit shtetit dhe bashkëpunëtorët e sigurimit shtetit që kanë kryer aktivitet duke dhunuar të drejtat e shqiptarëve të mos jenë më në funksionet publike. Bylykbashi tha se dokumenti është treguar si vullneti të Partisë Demokratike për këtë çështje dhe nuk merr parasysh qëndrimin e majorancës që ka deklaruar se do të hedhë poshtë çdo nismë që vjen me firmën e Sali Berishës. Kushtetuta e parashikon të drejtën e deputetëve për të paraqitur një projekt ligj. Ky është një debat i cili tashmë jo vetëm që ka një sensibilitet të shtuar, por pra ne po i përgjigjemi këtij sensibiliteti në mënyrën e plotë. Jo me copa nenesh dhe ligjesh, por me një ligj të plot, me një mekanizëm të unifikuar, i cili çon deri në fund atë që është lustracion. Më herët propozime në kuvend për hapjen e dosjeve kanë dorëzuar edhe grupi parlamentar i Partisë Demokratike i drejtuar nga Enkelet Alibej si dhe Partia Socialiste. Vjon saga për gjyqin ndaj Arbër Paplekaj, i akuzuar për vrasjen e Pierin Xhuvanit pak ditë para zgjedhjeve të 25 prillit 2021 në Elbasan. Përshtyrjen e 5 të radhazi është bërë shkak mospranimia e të akuzuarit Arbër Paplekaj në seancë dhe kjo për një arsye të paparashikuar. Në një email të ardhur nga Drejtoria e Burgjeve është nënvizuar se nuk ka kapacitet për transportin e të akuzuarit. Gjykata e Elbasanit ka dështuar për herë të 5 të zhvilloj seancën paraprake në lidhe me procesin gjyqësor në ngarkim të ngjarjes së datës 21 prill të vitit 2021. Motivi shtyrjes së seancës së sotme është në kufit e absurdit. Drejtoria e Policisë së Burgjeve ka njoftuar gjykatën se nuk ka patur kapacitetet e nevojshme fizike për të shoqëruar të dyshuarin kryesor, Arbër Paplekaj, në ambientet e kësaj gjykate. Arbër Paplekaj ishte kërkuar të ishte prezent në seancë, por u përfaqësua nga avokati Mirash Martini. Jo, s'ka një arsye tonë, është një arsye objektive që zbaret nga ne. Kjo ka shoqërimi, nuk e ka shoqëruar Paplekaj në seancë. Ai pse ishte në dëm që të zhdojnë seanca? Pse nuk ka shoqëruar? Pse s'ka kapacitet e policia të shoqëron? Sipas këtyre imel, kjo ishte në viktimin për gjykatë. Nuk ishte kapacitet. Kjo ishte. Në lidhje me ngjarjen e ndodhur 4 ditë përpara zgjedhjeve të 25 prillit 2021 në Elbasan, ku mbeti i vrarë Pierin Xhuvani dhe u plagosën 4 të tjerë, nën akuzë janë edhe 2 ish nëndrejtorët e policisë së Elbasanit për shpërdorim detyre dhe 6 oficer policie. Në atë ngjarje të ndodhur në lagjen 5 Maj, antar të strukturës së mbrojtjes së votës për Partinë Demokratike kanë ndaluar një automjet me të dyshuar si eksponent që punonin për blerjen e votave për Partinë Socialiste. Debati verbal i nisur me spalve përfundoi me një viktim dhe 4 të plagosur. Seanca e radhës do të zhvillohet më 30 shtator. Ndërkohë, Bordi i Transparencës ka vendosur çmimet e reja të shitjes së karburanteve ku nafta është ulur me 4 lek dhe benzina është rritur me 1 lek. Sipas vendimit të Bordit, 1 litër naftë në tregun me pakicë nuk mund të shitet më shtrenjtë se 219 lek nga 223 lek që ishte. Benzina është rritur në 195 lek nga 194 lek që ishte. Për gazin nuk ka ndryshim të çmimit, duke qëndruar në 78 lek për litër. Bordi thotë se vendimarrjen e bazon vetëm te luhatja e çmimeve në bursën plec. Banka Europiane për Ndërtim dhe Zhvillim ka publikuar raportin e perspektivës ekonomike rajonale. Inflacioni identifikohet si kërcënim kryesor për shqiptarët. Banka parashikon ulje të konsumit dhe të investimeve, ndërsa rishikon rritjen ekonomike me 3% edhe për vitin ardhshëm. Rritja e çmimeve mund ta fusë në një efekt zinxhir ekonominë shqiptare me rënje konsumi, rënje investimesh nga biznese dhe nga dalësim të rritjes ekonomike. Banka Evropiane për Ndërtim dhe Zhvillim ka publikuar raportin për perspektivën ekonomike rajonale.
Në pjesën për Shqipërinë thotë se inflacioni, megjithse në nivelet më të ulta në rajon, mbetet i lartë. Rreziqet kryesore në periudhën afatshkurtër, thotë Berzh, janë inflacioni dhe ngushtimi i mundësive të financimit, që do të ndikojnë te konsumi dhe investimet. Ana pozitive është sezoni turistik i fortë, që do të udhëheqë rritjen ekonomike në tremujorin e tretë të këtij viti. Me gjithë ndikimin pozitiv të turizmit, Berzh vlerëson se ai nuk do të jetë i mjaftueshëm që të prapësojë ndikimet negative të inflacionit dhe rishikojë me ulje zgjerimin e ekonomisë nga 3.6% në 3%, si dhe për këtë vit ashtu edhe për vitin e ardhshëm. Për të ndalur inflacionin, Banka e Shqipërisë ka rritur normën bazë të interesit nga 0.5 në 1.75%. Rritja e normave të interesit është vlerësuar nga Banka Botërore dhe Fondi Monetar Ndërkombëtar si një prej faktorëve që mund të çojë në recesion ekonominë globale. Rritje të pensioneve, rritje të paketës së ndihmës për energjinë e deri tek kompensimi i dhruve ishin kërkesat e pensionistëve dhe minatorëve, të cilët kanë zhvilluar një protestë pajisore në Pokratec. Me rritjen e çmimit të produkteve ushqimore, por edhe të energjisë elektrike, një grup pensionistësh të organizuar nga shoqata e tyre janë mbledhur këtë të mërkurë në qendër të Pogradecit për të kërkuar rritjen e pensioneve dhe paketës së ndihmës. Në krah të tyre ishin edhe minatorët, me pankarta ironike në duar, ata kërkuan rritje të rrogës, që sipas tyre është sa gjysma e pagesës së telefonave të deputetëve. Për pensionistët, qeveria duhet të fokusohet në rritjen e pensioneve, pasi rritja prej 6% është e papërfillshme. 30% janë ngritur ushqimet tani. Dhe po doni ja u hap me fakte, të gjitha ushqimet, vaj, mishi, sheqeri, orizi, të gjitha janë ngritur. Dhe kjo rëndon me pensionistët, vlla. Po metro e drus ka vajtu 70.000 lekë, mor. Shikoni mos i keni. Unë kam 23 vjet punë marr pension një mar. Dhe protestat të këtila duhet bënë, her pas here, se që të kërkosh sot të vinë pensionistët gjermanë të kushtojnë në Shqipëri, kur pensionistët janë 700.000 këtu dhe nuk trajtojnë si duhet, nuk është normale. Për pensionistët ne na shkriu të gjallë, na varrosin edhe kështu. Me këto pensione, punoj 50 vjet, vjetërsi, edhe me këto pensione qesharake, duke punuar edhe në mënyrë, rreth 14 vjet, marr 125.000. Po çka janë prim pensionistë 150.000? 50.000 me rilaçe, 100 i ha, kafe nuk pi. Kjo është protesta e parë që zhvillohet nga pensionistët në juglindje të vendit, nisur nga çmimet e larta që ata po përballen muajt e fundit. Bashkimi Evropian po vuan pasojat e krizës energjetike me ushqimet që janë kategoria me rritjen më të lartë të çmimeve në muajin gusht. Të dhënat Eurostat tregojnë se për muajin gusht çmimi i bukës u rrit me 18%, duke udhëhequr rritjen në kategorinë e ushqimeve, që në total u rritën me 10.6%. Për krahasim, të dhënat e Instat për kategorinë e ushqimeve në Shqipëri për muajin gusht treguan një rritje me 14% në krahasim me vitin e kaluar. Megjithatë, çmimi i bukës në Shqipëri nuk ka pasur të njëjtën rritje si në Bashkimin Evropian në muajin gusht, edhe për shkak të arsyeve të ndryshme. Rritja në Shqipëri u regjistrua në fillim të luftës në Ukrainë, kur rrezikohej zinxhiri i furnizimit me grur dhe miell. Në Bashkimin Evropian nuk ka problem furnizimi me lëndët e para, por rritja është efekti drejtpërdrejt i rritjes së çmimeve të energjisë elektrike. Bisedimet e nisura mes qeverisë shqiptare dhe Fondit Monetar Ndërkombëtar nuk parashikohen të lehta. Taksat, rastet përjashtimore nga TVSH dhe ndryshimet e buxhetit përmes akteve normative janë vërejtjet më të mëdha të fondit. Bisedimet e qeverisë shqiptare me misionin e Fondit Monetar Ndërkombëtar, që zyrtarisht nisën ditën e martë, do të zgjasin për gati 2 javë dhe ato nuk parashikohen të jenë të lehta. Raporti muajit shkurt të fondit jep një sër rekomandimesh, sidomos për sistemin e taksave. FMN e konsideron mjaft të fragmentuar e kompleks, porosia është thjeshtimi i sistemit dhe reduktimi i rasteve përjashtimore. Fondi Monetar Ndërkombëtar referohet reduktimeve dhe përjashtimeve nga TVSH-ja dhe këshillon që të vetpunësuarit, profesionistët e lirë të tatohen njësoj si të punësuarit, duke u nënshtruar regjimit të tatimit mbi të ardhurat personale. Fondi arsyeton këtë duke thënë raport se trajtimi si biznes i vogël i këtyre kategorive krijon hapësira për shmangje taksash. Për këtë rekomandim, Ministria e Financave po punon prej disa muajsh, ku njëri variant është përfshirja e kësaj kategorie në taksimin progresiv, ku ai që fiton më shumë të paguajë më shumë. Norma e reduktuar e TVSH-s 6% për hotelerin, sipas Fondit Monetar Ndërkombëtar, ka krijuar pavarazi dhe është jo efektive. Fondi këshilloi që të zbatohet regjimi standard për 20%.
FMN propozon rishikime për taksat e bizneseve të vogla e të mesme deri në 14 milion lek. Vitin e kaluar, qeveria hoqi nga skema e TVSH-s bizneset e kësaj kategorie, ndërsa Fondi Monetar Ndërkombëtar propozon taksimin bazuar mbi një normë mesatare prej 3% të xhiros vjetore. Këshilla për ndërhyrje ka edhe në taksën e pronës. Aktualisht tatimi i pronës është i përjashtuar për disa kategori. FMN thotë se këto përjashtime cënojnë financat e bashkive që e kanë ndërburimet kryesore të ardhurave. Pjesa politike e rekomandimeve lidhet me mënyrën e vendimarrjeve. FMN këshillon qeverinë që të reduktojë ndryshimet në buxhet përmes akteve normative që shmangin kuventin. Rekomandimi është dhënë para nisjes së krizës energjetike dhe asaj të çmimeve. Qeveria ka ndryshuar dy herë buxhetin e këtij viti me akte normative, fillimisht në mars e më pas në korrik. Ambasadori i Shqipërisë në OKB Ferit Hoxha përplaset sërish me ambasadorin e Rusisë. Në mbledhjen e Këshillit të Sigurimit, ata debatojnë mbi Kosovën. Ambasadori i Shqipërisë në OKB Ferit Hoxha është përplasur me ambasadorin e Rusisë Vasilin Nebenzia për Kosovën, çështje e cila u ngrit në Këshillin e Sigurimit të Organizatës së Kombeve të Bashkuara në New York. Diplomati rus në fjalën e tij bëri një paralele mes luftës të Rusisë në Ukrainë dhe luftës në Kosovë. Ai akuzoi perëndimin për standarde të dyfishta dhe duke shtuar se në Kosovë nuk u zhvilluan kur referendume. NATO bombardoi Serbinë, kishte trupa të huaja si paqëruajtëse. Në Kosovë nuk ka pasur referendum, nuk ka vota të lira të popujve atje. Ka qenë vetëm një shpallje e pavarësisë, e miratuar nga autoritetet e përkohshme vetë qeverisëse, që te i kaluan kompetencat e tyre. Në atë kohë kjo ishte mjaftueshme që perëndimi të njëjtë pavarësinë e Kosovës dhe konfirmoi se e drejta ndërkombëtare nuk e pengonte atë të shpallte pavarësinë e saj. Këtyre deklaratave i është kundërpërgjigjur ambasadori shqiptar, duke i cilësuar të pasakta dhe të gabuara. Delegacioni rus bëri sërish një paralele me Republikën e Kosovës, një vend i pavarur që është njohur nga gjysma e Kombeve të Bashkuara, duke përfshirë gjysmën e këtij këshilli. Pra, kjo është e gabuar, e pasakt dhe për të ardhur keq. Ambasadori shqiptar shtoi se Kosova dhe Serbia janë të detyruara të dialogojnë për të zgjidhur problemet e tyre. Ata takohen e nuk luftojnë, shtoi ai. Kazakistani është një nga shtetet ku po gjejnë strehim djemt e burrat rus që nuk duan të jenë pjesë e mobilizimit ushtarak të thirrur nga presidenti Vladimir Putin. Rreth 98.000 rus kanë shkuar në Kazakistan brenda një jave, që nga dita kur presidenti Putin bëri me dije mobilizimin e pjesës ushtarak për të mbështetur luftën në Ukrainë. Kazakistani dhe Gjorgjia janë të dyja i shtetet të Bashkimit Sovjetik dhe janë destinacionet më të preferuara të rusëve që kalojnë në makinë, bicikleta ose me këmbë. Ministria Rusë e Mbrojtjes bën me dije se rreth 300.000 njerëz që kanë shërbyer në ushtri do të thirren në mobilizim, por sipas raporteve, në disa rajone të Rusisë po thirren edhe burra e djem që nuk janë pjesë e planit të bërë publik. Mobilizimi është shpallur i pjesëshëm, por sipas dokumenteve duket se është i plot, dhe fjalët e presidentit nuk përputhen me ato që është shkruar në letër. Njerëzit që qëndrojnë këtu kanë frikë se herët avon do të shpallet mobilizim, dhe më pas, askush nuk do të mund të kaloj kufin, u shpreh një qytetar rus. Kazakistani do të ofrojë kujdes dhe siguri për ata që ikin nga mobilizimi. Integriteti territorial i shteteve duhet të jetë i pacënueshëm. Ky është parimi kyç. Për këtë kanë folur gjithmonë hapur dhe qartë në arenën ndërkombëtare, u shpreh presidenti i këtij shteti. Duke bërë me dije numrin e rusëve që kalojnë kufirin, ministri i brendshëm i Kazakistanit tha se autoritetet nuk do t'i kthejnë ata që po shmangin thirrjen ushtarake, përveç nëse janë në një listë ndërkombëtare të kërkuar për akuza penale. Në Iran ndërkohë nuk ndalen protestat dhe përplasjet me policinë. Në mbar botën po shprehet solidaritet me vajzën e cila u burgos sepse nuk ishte veshur siç duhet hijab. Iranianët organizuan natën e 12 radhazi të protestave të udhëhequra nga gratë në solidaritet me Mahsa Aminin, e cila humbi jetën se kishte veshur keq hijabin. Protestat vijojnë pavarësisht frikës se ndërprirja e internetit do të bëjë që forcat e sigurisë të intensifikojnë goditjet e përgjakshme. Edhe ata që rrinin në shtëpi u njohën me thirrjet vdekje diktatorit dhe vdekje Republikës Islamike, tha grupi të drejtave të njerëzit me bazë në Oslo, që nga 16 shtatori Amnesty International konfirmon 10 vdekje dhe qindra të plagosur në Iran. Dëshmitë që kemi mbledhur tregojnë se forcat e sigurisë po gjuajnë me fishek metalik kundër protestuesve dhe kalimtarve.
qindra gra, fëmijë dhe burra janë plagosur dhe ne kemi parë fotografi të tmerrshme të protestuesve me plagë në kokë, gjoks dhe stomak. U shpreh Raha Bahrimi, punëtuese e Amnesty International në Iran. 10 njerëz, kryesisht gra, u mbledhën para ambasadës iraniane në Buenos Aires në mbështetje të grave në Teheran. Demonstruesit mbanin pankarta që e përshkruanin qeverinë iraniane një diktaturë fetare dhe thërrisnin për drejtësi pas vdekjes së 24 vjeçares. Aktivistët presin flokët dhe thërrasin slogane jashtë ndërtesës së New York Times në New York për të protestuar mbi vdekjen e Mahsa Amini, e cila ishte burgosur nga policia e moralit. Më shumë se 75 njerëz raportohet se janë vrarë gjatë përplasjeve me autoritetet e Iranit. Do të flasim për sport. Shqipëria ka barazuar në ndeshjen e fundit të ligës së kombeve ndaj Islandës me rezultatin 1-1. Kuqezinte Eduardo Reyes pësuan një gol në minutën e 97. Një gol në minutat e fundit të shtesës i ka mohuar Shqipërisë fitoren në ndeshjen përballë Islandës. Të besuarit e Eduardo Reyes e mbyllën aventurën në ligën e kombeve në vendin e tretë, ndërkohë që në 4 ndeshje nuk kanë marrë asnjë fitore. Përballja luajtur në Air Albania përballë Islandës u dominua nga Kuqezint, të cilët gjetën avantazhin me Lenjanin në minutën e 35. Miqtë ndëshkuan me karton të kuq që në fillim të sfidës, duke lëshuar terren për sulmuesit e Shqipërisë. Kur gjithçka po shkonte sipas planit, një vendosje jo e mirë në mbrojtje solli golin e Baraspeshës. Helgason me një krosim nga e djathta gjeti të lirë në zonë Andersonin, me këtë të fundit që e shtyu topin drejt rjetës. Kjo ishte ndeshja e fundit për Shqipërinë në Ligën e Kombeve, e cila ka shënuar 4 gola dhe ka pësuar 6 të tillë, duke konfirmuar sulmin më të dobët. Në krye të grupit e mbylli Izraeli, i cili nuk regjistroi asnjë humbje gjatë 4 sfidave. Barazimi regjistruar ndaj Islandës është vënë re edhe tek lojtarët e kombëtares shqiptare. Ndër të tjera, tekniku Eduardo Rea ka pohuar se do të ishte i gatshëm të largohej nga drejtimi i skuadrës nëse do të merrej ky vendim. Goli i pësuar në minutat e fundit dhe situata jo e mirë në të cilën ndodhet kombëtarja shqiptare ka shkaktuar pakënaqësi tek tifozët. Në përfundim të sfidës ndaj Islandës, këta të fundit u kanë kërkuar llogari lojtarëve, madje duke bërë thirrje për dorëheqjen e teknikut Rea. Diçka e tillë u vure edhe tek vetë lojtarët, ku një pjesë e madhe e tyre refuzuan të prononcohen për mediat. Ata të cilët kanë pranuar të flasin janë Uzuni, Berisha, Ramadani apo dhe autori golit Ermir Lenjani. Normal që nuk ndihem mirë pasi ky është atëu jon, ky është kuretojnë familjet tona dhe normalisht do t'jatë më shumë për të fanjanë. Kishim presion e rezultatit, presionin për pakto për me mbyllë me një fitore dhe kjo ndikoj negativisht kur Ismaili i doli nga loja. Po, o lëndu Ismaili sepse a ishte mirë, dhere ato momente ishte mirë, pastaj s'kishim zëvëndësim, edhe ata fillun të sulmojnë, bën 5-6 krosa dhe erdhi golli. Jo, me tifozët vetëm dashëm mi thonë faleminderit për gjithmonë që na mbështetin ka shumë. E dimi që janë momentalisht shumë koha të vështirë. Tekniku Eduardo Rea u shpreh në konferencën për shtyp se skuadra ka dështuar në këtë kompeticion dhe do të jetë gati për çdo vendim që do të merret. El presidente që duka, troveremo insieme, ne parleremo. Për mua nuk ka si problem, mund t'iki që nesër nëse duhet, por duhet them që unë i kam dhënë dinjitet saj skuadre dhe kam punuar me pasion, sepse e dua Shqipërinë, nuk më intereson, unë kam bërë gjithçka gjatë karrierës time, nuk më intereson në shumë, por këtu kam ardhur sepse doja të bëja diçka të mirë me Shqipërinë. Abbiamo fatto delle buone prestazioni. Shqipëria zhvilloi një ndeshje të mirë ndaj Islandës, por pa mundur të ruante avantazhin deri në fund të sfidës. Lajmet e fundit nga vendi, rajoni dhe bota, shkarkoni aplikacionin e Euronews.al në App Store dhe Google Play. Të shkatëruar banorët e Karkivit por rikthehen në banesat e tyre me shpresën për t'i rindërtuar ato. Do të ndjekim pamjet pa koment. Bashkëpërshëndetemi këtu. Попрыгаем.
Зарятував все.